Shumëherë tani në Kosovë që Serbia dhe veriorët në Kosovë, Serbët e veriut, do të mundohen ndërsa ta replikojnë modelin që kemi përdorë ne shqiptarët në Kosovë në vitet e 90-ta, mos bindje civile, mos pranimit të institucioneve, pra... Protestën e dikushme të lirisë dhe demokracisë kundër sundimit të Serbët. Pikrisht, dhe disa hapa që i ka marrë qeveria, ndërkohë që hajtë po themi që të sigurisë janë të nevojshme, sepse duhet sigurohemi që nuk futen armë, nuk futen ashtu. Mbyllja e njësër institucioneve, nuk është vetëm mbyllja e institucioneve të Serbisë, po i le një numër shumë të madh të serbëve në veri pa të ardhura, dhe krijon edhe një farë forme krizë sociale. Tani ata detyrohen të shkojnë në Rashk, këti marrin rrogat. Janë çështjet pensioneve, po mbyll postën, nuk kanë ku ta marrin pensionet. Gjitha këto çojnë ujë në narracionin që Serbia po ndërton që këtu serbët nuk janë të mirë se ardhur dhe se Kosova po mundohet ti përzë. Në fakt duket që komuniteti që realisht jeton aty është viktima e të dyja palëve politike. Dhe problemi kryesor i Kosovës në kontekstin kur Serbia do të mundohet ta inskenoj incidentet e radhës, sulmin e radhës, veriu tani është një farë situatë të ilaçuar ashtu si ghetos, ta zëm si këto ghetot amerikane ku policia ndihet e jo e mirë se ardhur aty dhe shihet si një antagonist nga popullsia. Pra luftë nga... për sundim mes bandash që në fakt janë autoritetet shtetërore. Dhe policia nga frika bëhet më agresive dhe ndonjëherë ndoshta e tekalon, domethënë masat represive, popullsia ka frikë nga policia dhe i sulmon, pra është një kontekst i tendosur ku gjithmonë do të ketë mundësi për incidente të cila. Dhe problemi në fakt përkon me këtë sepse ditën e sotme kishte komente që vinin nga Prishtina dhe thoshin që kishte një tekalim të kompetencave në rastin e arrestimit dhe shoqërimit të Arsenjevit. Pikërisht, se këto do të ndodhin këto situata sepse policia nuk shihet si legjitime nga popullsia aty. Ajo që është problematike është që gjithë këto lajme shkojnë në një racion ndërkombëtar gjithmonë ku Serbia po fiton teren. E tha para ca ditësh analisti amerikan ish zyrtari Daniel Fried, tha Vučić ka arritur ta krijoj perceptimin se serbët janë të viktima. Po viktimizohen. Pra, e ka arritur këtë efekt në perëndim. Dhe ky është tani rreziku, që ndërkohë që Serbia ka edhe mbështetjen e Rusisë për ato që po e bën, do ta ketë edhe mirë kuptimin e perëndimit dhe mund ta fitojë edhe këtë betejën e zemrave në rastin e ndonjë egzodi të serbëve, të cilit para kushtet të cilit po krijojnë edhe nga masat e qeverisë kosovare. Aq po tepër nëse ka filluar të perceptohet si viktima për cilën ka dëshëruar kaq fort. Sot pa ju, nëse keni një reagim në pak sekonda para publicitetit? Kjo çfarë foli agoni është mosnjohje komplete e realitetit veritë Kosovës. Pse zot pa ju? Kjo është një fatkesisht kjo përfaqëson një pikpamje nga Prishtina, ashtu që është parë nga Prishtina që 25 vite gjithë Kosova, dhe më thënë gjithë kjo... Qëfar do të thotë një pikpamje nga Prishtina, profesore, ke e fjale një pikpamje të distancuar nga veriu i Kosovës? Pa tjetër, një plësisht distancuar, që të organizohen sërbet, si që në organizuar shqiptarët viteve të 90-ta me në kryu me Ibrahim Rugovën, policia Kosovës do të duhet të bëj një të njëjtën që farë ka bërë policia sërbe ndaj shqiptarëve në atë kohë. Jo do më zëshmërish, profesor, pse do të duhet? Jo do më zëshmërish, besoj. Sepse ajo i cytë që të bënd, po pse duhet të bëjnë sërbe tani, një gjithë të tilë, kura ju ka afru sigurit të cërin nuk e kanë pasur që 25 vite. Po pse ju besoni se ata do të proklamojnë situatën reale në cilën jetojnë? Ata ka një version të fryrë dhe dirigjuar nga Beogradi që mund tjetë kjo nevoja për të ekspozuar në publik. Se duhet jenë të vërtet serbët në këtë momentu? Alba, duhet të dëgjoni zërat e serbëve, jo propagandën e Beogradi. Jo, në fakt ne po dëgjojmë zërat e gjitha palve, prandaj po ju pyes, serbët sot a janë të dirigjuar dhe komanduar tërsisht nga Beogradi edhe në nëntrysin e tyre të vazhdueshme? Jo, janë në një presion të Beogradit, por shiko, në protestën e fundit për hapin e urës librit, nuk morën pjesë më shumë se 600 serbë, edhe pse këtë ftesë e bëri presidenti Vučić dhe gjitha mediat e Serbisë. Kjo të regon që disponimi i sërbëve në veri të Kosovës nuk është ashtu si që pomendohet së dhe më dhënë në Prishtinë. Jo më lërë më lërë, dhe më dhënë. Thjesht, ti nuk mund të shihje para 2 vite për shembul kur bëhi terë, kur rësoj. Nuk mund të shihje në rrugat e veriut Mitrovicës ose Zveçanit ose këtyre komuna veriore prinder me fmi duke shëtitur në përparë që e tjerë. Ishte plotësisht, mërë, tani, dhe më thonë që një jetë normale atje në veri të Mitrovicës. Tani njëzit që titin, dhe më thonë, edhe në ora 11 të natës,
mund të gjesh, do më thonë, në përrug, me fmi, familjar. Jam dekord, kjo mund tjetë klima e këti momenti, sepse ka diçka që tensionuese, por arë zgjitur praktikisht situata me veriun e Kosovës dhe këtu besoj qëndronë si pyetje vetëm retorike, sepse jo. Nuk është gjithër tërsisht, por nuk është një situatë ku tani, kush do të, se përmenda kush do të bëjë probleme, sepse për para problemet i kanë bërë strukturët organizuara, që kanë pasur organigrame, njësi kënduse, se shka mendojnë sërbë dhe veriut për institucionet dhe realitetin e veri të rekonën mos dalja e tyre në referendum, në më thonë bojkoti i ploti referendumit për zgjedhjen e kryetarëve të komunave. Po thoni jo protesta për urën? Po, ju të më thonë, nuk është kjo ideja që sërbë janë shumë tani shumë të lumë, në më thonë, absolutisht, mund të jetë nga shumë nga sërbë që nuk janë të knaqë që rratë dhe që ka ikur, dhe sërbë mund të jenë të lumë të rratë, e është e vërtet, pra elementit kriminale. Mirë, po që janë ata të ashtë lumë të rëtë knaqër që i kanë policë shqiptarë aty në veri, kjo është një shtrembrem, dhe më thonë, edhe nëse për jeton Mitrovic, dhe më thonë, nuk e di me qëfar syza për i shekto, dhe më thonë, kjo është një... Alba, ti the një gjë... Po, do të bëjmë bashkëbisedim, por pas publicitetit, zotit Spahiu, mbyllën e ide në duaj që të qëkojmë në pak sekonda publicitet. Më iku të një ideja, do t'ju pres pak sekonda.